në raportin me Shqipërinë dhe në raportin me lëvizjen e Gülerit, çështja bëhet edhe më e komplikuar për shumë arsye. Spari pa fut në detaje se çfarë ka ndodhur në korrikun e vitit 2016 në rastin e grushit shtetit. Ajo që ndodhi në Turqi më pastaj është pavarësisht se çfarë ndodhi, ajo u përdor si argument dhe si arsye për të shujtur çdo gjë dhe çdo zë opozitar në Turqi, duke arrestuar mbi 160.000 vetëm persona në Mosgaboj, e të gjithë fushat e jetës, jo vetëm në administrat, por edhe jashtë administrate. Ultimatumi i fundit i presidentit Erdogan është në vazhdim e qëndrimeve të tij. Ai qëndrimi i tilla ka mbajtur edhe me vende tjera. Kujtojmë rastin e kërkesës ose procesit të antarësimit në NATO të dy vendeve të Europës Veriore, të cilë Suedis dhe Finlandës, të cilë u vuri kusht disa element që lidhen pikrisht me këtë televizje. Por rasti i Shqipërisë është rast ekstrem, sepse kërkesat e tij nuk janë kërkesa ligjore. Askush nuk është kundër ndjekjes së një procesi të rregullt ligjor, si në kërkimin e ekstradimit të personave të caktuar, si në mbyllin po temi aktiviteteve që në qovë se pretendohet që fitimi e gjithë baza është tu që supozohet që kundërshtarët e ti politik, si që është Güleni me levizin e ti, zhvillojnë aktivitet ekonomik, si që në edhe shkollat, dhe këta aktivitet ekonomik pas ta e përdojnë për të forcuar si rrim si organizat terroriste, si, aje që unë organizat terroriste, terrorizmi është term shumë specifik, shu që e shëngjërosi që jep ati, sepse është e përdorë për argument të brendshëm politik, por edhe për argument të jashtëm. Kështu që në këtë aspekt, vendimi i Ramës nuk është asgjë tjetër, vetëm një vendim mirëran i dikujt që është kapur nga dikush, për arsye që ata e dinë vetë. Erdogan ka bërë një vizitë së fundi, një tur në Ballkan, ku ka shmangur